Shumë, nuk e di. Tani këtë po mundojmë të shpjegojmë. I kanë modernizuar aq njësoj si tregjet, saqë nuk janë më shkolla. Un jam arkitekt, profesor edhe urbanist dhe shkolla, si çdo institucion tjetër shoqëror, ka një përkthim të gjithë raporteve të brendshme dhe të jashtme. Do më thënë që një shkollë të quhet shkollë, duhet të ketë një raport caktuar midis volumit ndërtimor ku janë klasat dhe elementet tjerë dhe hapësirës hapur, posë që për secilin zënës. Nëse këto raporte nuk janë, bie gjithë shkolla, nuk është shkollë. Sistemi arsimimi nuk është më sistem arsimor. Le të bëjmë ata të marrin dhe jashtë. Pa diskutim. Vetë katror për nxënës. Po. Po imagjino, merri shkollën Kosova meqense ajo po, është krenaria. Krenaria, e. Është vetë. Morën një shkollë për që ishte për 50 nxënës, me dy klasa, dy paralele. Dy paralele. Okay. Dy paralele po deri në klasë 4, të njëjtin territor ndërtuan një karabina, e cila tani është nuk është më një katëshe siç ishte, por është katër katëshe dhe ka një koeficient shfrytëzimi e madh, e vura një student timin si para ca ditësh që ishte në projekt. Jo, i thash mati, jo nuk bëri ushtrime, thjesht e mati se janë këta të rinjt, s'plali dhe bën bisedën, që dëgjojnë zotin Veliaj dhe shokët e tij dhe fillojnë të fluturojnë, është bukur, është mirë, po unë dua ti bëj arkitekt, nuk dua ti bëj as demokrat as socialist. Edhe që ti bëj arkitekt, disa të vërteta duhet t'ua them. Edhe i them mati aty, edhe mati e masin ata, kolaj në Google. 78%. Sa duhet jetë? Po s'ka, nuk ka precedent, ju keni bërë gjithë shkollën, ju jeni më të rinj se unë patjetër, po te gjimnazi kur kam bërë unë gjimnazin, ishte raporti 1:8. Pra sipërfaqja e hapur dhe unë besoj që edhe ju e keni pasur pak a shumë. Patjetër. Apo e keni bërë pas 90. Ne kemi pas jashtë shkollës ka qenë më e madhe se sa brenda. Po unë ke Ismail Qemali ku kam qenë unë. Ajo është 3-4 herë dhe Ismail Qemali duhet kuptoni, nuk ka qenë një gjimnaz i projektuar në kohët kur projektimi urban kishte ose edhe arkitektonik kishte arritur nivel caktuar. Ishin fillimet e veta. Kurse nëse ju shkoni në Fier kur kanë bërë gjimnazin, gjimnazi që quhet gjimnazi i ri dhe i vjetër, që ishte edhe më i vjetër, kishte një raport të paktën ua garantoj 1:7. Ishte një godin 4 kaqe, pra një që ta bëjmë më të qartë 13%. Në 1:7, i bje 13%. Po, është e sigurt. Matën e sfidoj këdo, studenti ime mati o dio pardije. Kishin, ata nisën kursin, për të më është një, quhet projektim, studio projektimi 4 ose 5, dhe bëjnë shkollën, bëjnë pikrisht të. Edhe unë, duke ju shpjeguar që janë modernizuar ai sa janë në shkolla, studentët e lajthitur nga këto bukurie, se dhe unë po t'i dëgjoja, po mos i dija, për shembull, ose po të fliste ai mua për shembull, po bombën atomike, unë do të dëgjoja me kuriozitet se s'marr vesh, e thoshe, "Ua, shumë mirë, ka mbër bombë atomike." Të njëjtën ndjesi ka 99% e shqiptarëve, sepse nuk marrin vesh nga arkitektura dhe urbanistika dhe nuk është faj, as faj as gabim. Se kanë atë. Po jo, që fakti që fëmijët gëlltisin beton ambientet ku janë, dhe ajri që thithin, po bëhen të gjithë alergjik, si mund mos jenë koshient? Jo, po nuk e kuptoj.